Çeli sy tash, ngoje kongën, ngoje frazën. E di se ki me kojt, bre. Edhe hija kum njek mu para kombe. Zi qysh nihesh, qysh më ke lon, bre. A e din qysh më love? Ku shkove, shpirtin ma thove? Sa mbrove, moj vojsa s'vjen more. Këto plogje që thell ty s'ta një u pare. Prap ta thom me plot bindje, sa do shta kun dol jashtë kufive, ti e kon mrena qelize. Shpirti ma një se për bindshë. Mes lotve, mes shiut, mes dite, mes sondre, mes force, me dhimbje. A ka kush thirr për dit lindje? Me koni fryqira ta veti fike. Edhe sot hon, vet jom. Ama hjek mërzi se shumë keq jom. Kjo raki shumë më kam bëndom. Mu shumë force, quna n'kom. Edhe sot hon, vet jom. Ama hjek mërzi se shumë keq jom. Kjo raki shumë më kam bëndom. Mu shumë force, quna unë n'kom. Sot ta shkruj unë kit letër, Du me di qysh je, moj e vjetër. A thu sot ti je me tjetër? Fotot me mu ty e atë metën. Nuk qetësoj mo, ta ja besën, edhe pse jem larg shumë kilometër. Uroj t'kesh fat ton jetën, edhe pse karma kthehet n'mënyrë t'vetën. Kur njët s'ta kum dosht unë e t'keqen, kujtosh për janë njerë shpesh djegën. E sot po vish na zi e setër, pi varrosin djenat për ty se vdekën. Kur ta kuptosh ki me kom botën tjetër, se si unë s'ka pas idhull, kum pasin vetnishën. E kum kesh sa herë ta kum pa qerën, sa herë vishe ta nisha erën. E vetë sot ja qeli derën, se kthe kryp mas të shumë prekëm. Pim qeli syt, nashta do mlef mekën. Kur qona s'du me një, as për ty, as për tjetër. I premtova vetës, që me shpirt ka me qet ki krye vepër. E pim qeli sot kit letër. Dashnia po pritje ma shumë se çdo sen tjetër. Edhe sot hon, vet jom. Ama hek mërzi se shumë keq jom. Kjo raki shumë më kam bëndom. Mu shumë force, quna unë në kom. Edhe sot hon, vet jom. Ama hek mërzi se shumë keq jom. Kjo raki shumë më kam bëndom. Mu shumë force, quna unë në kom.